popni opozitar, qëndroj gjatë këtyre viteve. Por, ai nuk u shtet. Një betej të pashemull në Europë, bën artistët në mbrojtjet simbolit kombëtar teatrit. Një betej. Qytetarët pashemull bën banor të Astirit për të drejtat e tyre. Një betej të fuqishme që të ndinit themelet e narkokracis bën studentët, por këto beteja nuk realizuan qëllimet e tyre të mëdha, kauzën e tyre të drejtë. Ato i vrau indiferencë pa falshme, por edhe tradhtia e tyre. Kjo këtu është beteja pa kthim, është beteja fitores.